بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sada isha Allah dhe të vazhdojmë i shpjegu hadithet cilat në nëzisin dhe në inkurajojnë që të kapim i mas sonetet pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Në rrë është hadithin në dhjet cilina të regon se kushdo që nuk i bindet pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, pra i bën me katë dhe të regot i pa bindur, kjo dhe të rranë ato me hynë zjarë gjehnemit. Ose si rezultat të patje të rësushëm është hyrja në zjarë gjehnemit. Autori thot Walil Bukhari an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal. Tan Bukhariu transmeton prej Abi Hurairës radhiyallahu anhu, i cili thot qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thon: Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. I gjithë ummeti do të hyjnë në xhenet përveç atyre që refuzojnë. Qila wa man aba? Atëra pyesin pejgamberin se kush është ai që refuzon me hyjnë xhenet? Kale men e ta'ani dhe khalel gjenne, wa men asani fe khat eba. Aj që me bindet mua, do të hynë gjenet. Kërsa aj që të regoti pa bindur, do të hynë këj veç se ka refuzua. Pro këtu për nga mirë sallallahu aleyhi wasallam, po na pohon dhe po na vërtetën një qështje shumë madhore. Ajo është se njëri nuk ka mundësi, fillimisht të hynë islam, veç se kur të regot i bindur daj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj nëse njeriu nuk i bindet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a nuk i përmbahet sunetit tina, por rrugën se lën ka qenë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atër personi këtil nuk ka hyjt tërsisht në islam. Por kur nuk ka hyjt në islam, mirë të plot. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, ja juhe ledhina amenu, udhullu fi silmi kafe, pra na urnon Allahu subhanahu wa ta'ala që ne të hym tërsisht në islam, muslim diçka mongo prej islamit. Dhe të ajo që keni besuar hyni në islam, do thot të gjithë pa prej ashtim, për që shkanë surën Bekara në jetën 208. Po gjithë jo që keni besuar hyni në islam, edhe mos prej ashtoni diçka prej islamit. E pe gjërav që Allahu subhanahu wa ta'ala në ka urnu, është që mi u bindë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po bindja ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është bazë, është parim prej parimeve të islamit. Prandaj në përgjithësi degët e islamit që ne duhet të përmbahemi janë obligative. Kështu që ai i cili bindet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam atëherë ka kryer një obligim. Po për këtyn e degëve të islamit ose prej cilësive të islamit është bindja ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E gjitha këto cilësi ose në përgjithësi cilësitë e islamit ose tiparet e islamit janë obligative. Prandaj Buhariu kur e ka transmetuar këtë hadith, Allahu mëshiroft, e ka transmetuar në kapitullin e që e ka quajtur Kitabul I'tisam, kapitulli i kapjes pas litarit të Allahut. Po qëllimi i Buhariut, Allahu mëshiroft, është e na sqaruar neve se imamat edhe djetarët e selefit i kanë kushtuar rëndësi të madhe kapjes pas librit Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ehlu sunetit dallohen mesin e grupeve tjera me këtë gjë. Po që mbahen edhe kapën fort mas Kur'anit edhe librit Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Qysh na kam urdhëruar vet Allahu në surën Ali Imran në jetën e 3 thotë: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Të gjithë jo kapëni pas litarit Allahut dhe mos u përçani. Pra litari Allahot, ndijet që shë nga komentu se lefe është libri, po Kurani edhe suneti për i gamerit sallallajs. E përqam janë dola tërë kër njëzë ndjekin rrug tjera. Që shkarë në jetin që kemi lezu maherën në derse tona, ku Allah thëtë valet e të bjë sëbë lëfe të ferra ka bikuman se bili, edhe mos i ndjekin rrugicat, rrug tjera cilat ju përqam edhe i ndojnë për i rrugës të Allahot subhanahu wa ta'ala. Pandaj edhe autori, kur po e sjell këtë hadis në këtë temë, po dënë me në të rishë vretin që është obligim për besimtarin, për muslimanin, të bindet të dërguarit, të bindet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Po kjo është për obligimeve të islamit. Madje, kjo është për karakteristikave me cilat veqohen e hlesonit. E kjo hadis po në shpjegon neve
Ja, po na sqaron se ai i cili bindet pejgamberit son, son këti është këti personi është premtuar xheneti ose hyrja në xhenet. Pejgamberi son, son bat kullu ummetin ummeti yadkhulun al-jannata illa man aba. I gjithë ummeti im do të hyjnë në xhenet përveç atij që refuzon. Po kështu pejgamberi son, son po e madhron bindjen ndaj tij. Po po e ngrit lart këtë çështje. Po duke na inkurajuar duke thonë se ai i cili bindet pejgamberi sa sa më do të hyjë në xhenet. Edhe dietarët e përmendin se bindja ndaj pejgamberit sa sa në Kur'an ka ardhur më shumë se 30 vende, ose është përmendur në më shumë se 30 vende. Ka prej ajeteve që na urdhnojnë mi u bind pejgamberit sa sa, ka prej ajeteve tjera që na ndalojnë pi të kundërtës. Po që mos më dërgu të pa bindur ndaj pejgamberit sa sa. Për shembull Allah thotë: "Men yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Ai që i bindet të dërguarit, ai vetë si i është bindur Allahut. Ato shkon në surën Nisa në ajetin 10. Po ashtu në surën Nur në ajetin 56 Allah thotë: "Wa atiur rasula la'allakum turhamun." Bindni të dërguarit në mënyrë që të mëshirohuni prej Allahut. Kur së ndjeti në surë, pra në ajetin 63 Allah thotë: "Falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Alim, le të kenë kujdes ata që kundërshtojnë urdhat e pejgamberit sa. Që mos sprovohen me ndonjë fitne. Pra sprovë, dyshim, ose një fakt në zemrën e tyre, ose shirkë që kanë ardhë interpretimet rësaj. Apo thot, do të sprovohen me një dënim, ose do t'i godas një dënim i dhimshëm prej Allahut subhanehu. Po ajetet këtila e në shumë të në Kur'an, që është tham, në me shumë se 30 vjene përmendet, bindja ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që është pra, gjitha kanë ardhë në formë urdhrore, që t'i binde një pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ose kanë ardhë në kundërtën, që t'keni kujdes, edhe mos u tregoni të pabindur ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gase pastaj, do thot, vinë pasoja të rënda për fenë e juaj, për imanin e juaj, edhe, do thot, për fundin e juaj, pra nuk do të tëtë fundi miraj. E këto pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po thot, kullu ummeti, e gjithë umetin tim do t'hyjë në xhenet. Çka është për qëllim me umetin tim, kur po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu? Nga se si që dim, në hadithë, kur vjen umeti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, janë për qëllim dy grupet njerëzve. Nga njerë është për qëllim umeti, pra i gjithë njerëzimi. Për qëllimi është se, djetarë thonë kjo është umeti davetit. Pra umetu dave, umeti cilët ja ka drejtu ose ja ka prezentu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam islamin. Pa i ka thirrë në islam. E këta janë krejt njerëz. Prandaj pejgamberi son disa dietar kanë thonë se qëllimi me këtë hadith i gjithë umeti im do të hyjë në xhenet, pra është që umeti i Davetit. Disa dietar kanë pas këtë mendim. Po çdo kush do të hyjë në xhenet, përveç atyre që nuk i binden pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra nuk e pranojnë ato si të dërguar, nga se ata nuk janë musliman. Por nuk janë, nëse nuk e pranojnë pejgamberin sa si dërguar i Allahut, ata nuk kanë hyrë në Islam. Prandaj kështu, këta dietarë kanë thënë qëllimi i hadithit është se pejgamberi sa thotë çdo kush për umetin tim tek cilët jam dërguar. E pejgamberi sa është dërguar tek gjendë dhe njerëz. Po këta do të hyjnë në xhenet për veç atij që refuzon. Po refuzon ti bindet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po sipas këtij interpretimi është kuptohet se kushdo që nuk i bindet ose nuk i përgjigjet thirrjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai nuk është musliman, edhe rrjedhimisht nuk ka më hyrë në xhenet fare. E pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë këtu me tim do të hyjnë në xhenet? Por është atij që refuzon, dietarët thonë e ka përmend këto do të hyjnë në xhenet në mënyrë që mi nxit njerëz ose mi inkurajoj që mi përmbajt rrugës me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mi përgjigjet thirrjes tina, mu tregu do thotë bindur ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po kjo është një mendim i dietarëve edhe pse do thotë nuk është mendim i sakt. Mendimi më i sakt i dietarëve ose më i qelluar është se për qëllim këto me umetin janë ummetul ijabe, umeti që ju ka përgjigjë thirrjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E këta janë historitë e islamit. Po pejgamberi sa me këto fjalë u ka drejtuar muslimanëve. Po gjithë umeti im, po gjithë musliman do të hyjnë në xhenet përveç atij që refuzon. E kur e kam pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kush është ai që refuzon? Ka thonë men e ta'ani dhe khalel gjenne, wa men asani fe khad eba, a i që me bindën mua do të hynë në gjenet. Kërsa i cili nuk me bindën mua, i veç se ka refuzuar.
Po e ka refuzuar hyrje në gjenet. Qyshe ka refuzuar hyrje në gjenet? Do thot është bërë e njohër për ta. është bërë e njohër për ta që bindja dhe i pejgamberit sa nësëm si rezultat e sjell hyrje në gjenet. Me gjithat, me gjithë këtë ai ka vazhdu është të regu i pabindu ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A kuptohet për kësaj që çdo kush që i bën mëkat ose nuk i bindet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk do të hyjë në xhenet? Kuptimi i jashtëm dhe i dukshëm i hadithit e tregon këtë. Po që në xhenet nuk do të hyjë ai i cili nuk i bindet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga sa ai i cili nuk i bindet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e përfshin ky kërcënim që ka ardhur në këtë hadith edhe kërcënimet shumëta që kanë orë në jetët që i lezum disa për tyre dhe hadise tjera. Mirë po hyrja në gjenet është dy loje. Hyrja në gjenet është dy loje. Është ajo që arabisht quhet duhul evveli, hyrja në fillimisht në gjenet. Po që njëri të thot me njëherë hynë në gjenet, pasi që përfundoj logaridhënja, pasi që njerës merën logari prej Allah subhanët ala, edhe gjykohet, gjykon prej Allah subhanët ala me srobërve ti, atër kapi njerëzve që me njëherë hynë gjenet, fillimisht. Edhe kemi lojnë e dytë hyrës gjenet që është duhullun më të akhër, do në hyrje vënuar. E këta janë disa prej muslimanve, që Allah subhanët ala dëshëron me mëllinën e ti, që të hynë në sparë në zjarë gjehnemit. O për atyre që kanë bo me katët mëlaja, edhe nuk jënë pëndu për tyre, ose kanë vdekë pa u pëndu. Disa prej tyre Allah subhanahu wa taala nuk i fal ditën e kiametit edhe i dënon me zjarrin e xhenemit. Pavarësisht ose në sasi të gjunave ose në varësi të gjunave dhe mëkateve që i kanë bërë ata. Prandaj hyrja në xhenet kur i referohemi teksteve, pra të Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shohim se është ndahet në këto dy lloje. Po hyrja më një hershme apo hyrja vonuar. E nganjëherë do thonë në tekste i mohohet dikujt që do të hyjë në xhenet, e për qëllim është që nuk do të hyjë më një herë në xhenet. Pra nuk do të jetë prej atyre që hyn fillimisht, më një herë si të përfundon gjykimi. Mes njerëzve dhe llogaridhënia kanë më hyjë në xhenet. E prej këtyre haditheve është edhe ky, pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kullu ummeti, i gjithë ummeti im, pra ummeti i përgjigjës, ummetul ijabe që kanë përgjigjës hirrës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra musliman do të hyjë në xhenet. Pra fillimisht do të hyjë në xhenet. Më një herë si të kryhet gjykimi. Si të përfundoj gjykimin mesin e njerëzve, llogaridhënia, ata do të hynë në xhenet. I gjithë umetim, po asnjëri nuk do të vonohet. Pastaj vjen përjashtimi. Illa, përveç atij që refuzon. Po kush është ai që refuzon, ai që nuk tregohet i bindur ndaj pejgamberit sa. Po ky nuk do të hynë në xhenet fillimisht. Mirë, po do të vonohet. Po pasi që vonohet hyrja e tij në xhenet, atëherë për kësaj kuptohet që kjo është prej atyre që do thotë ka përshi kë kërcënim që ka në këtë hadith ose në tekste të tjera, po prej atyre që s'pari do dënohen në zjarët e xhehenemit, për aq sa janë tregu të pabindur ndaj pejgamberit ose për aq sa kanë kundërshtuar urdhën e pejgamberit ose për aq do dënohen në zjarët e xhehenemit. E pastaj Allah subhanahu teala me mëshirën e tij po i fut prapë në xhenet. Kuptohet nëse fillimisht nuk i fal fare Allah subhanahu teala, nëse ka prej mëkatarëve, pa që i bojnë mëkatën mëaj, që Allah i fal. Mirë pa ata që do të dënohen, do thot mas t'i ko Allah subhanahu teala i nxjerr prej zjarrit xhehenem. E për i tyre ka që janë këta që nuk i bindën, ose të regon të pa bindën ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka shikë sajnë tekste vjen për shembull, do thot tekste cilat flasin që personi do t'i ndalohet hyrja në xhenet. Për shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadithin që transmeton Buhariu, gjithashtu dhe Muslimi, la yadkhulul jannata qati'un rahim. Në xhenet nuk do të hyj ai që i shkput lidhet fare fisnor. Nuk do të hyj në xhenet ai që i shkput lidhet fare fisnor. Ose në anën tjetër pejgamberi sa ka folur për ato gra, cilat që shuan do thonë hadith janë el kasiyat ul aliyat. Do të janë dveshura dhe dveshura njëkohësisht. Po që kanë vesh rroba, mirë po nuk i mbulojnë ato, ose janë ngushta, i përshkujnë trupat, format e trupit tyre, ose do thot janë të idukshme, do janë roba transparente që vrejhet, qëfar ka pas tyre. Që a thot për jansëm për këto gra? La jedhullun në lëgjennete, la jedhullun në lëgjennete, wa la jedhullun në rihaha. Ato nuk do të hynë gjenet, madjas nuk do të anuhasin erën, aromen e gjenetit.
wa inna riha la yujadu min masirati kada wa kada. Edhe pse thot aroma e xhenetit nihet në largësi kaq e kaq. Pe jasë nuk e përmenë mirë, po dëshënohë me të regu që dhe thonë, aroma gjenetit nuhatet në lejnë larkësi shumë të madhe. Mirë, po me gjithë thatë këto gra nuk dhëtë, asë aromen e gjenetit nuk dhëtë shionë ose nuk dhëtë nuhasin. Po ashtu për nga meri, sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, po këtë hadith që përmenë me transmeton një mamë muslimi, e një hadith tjetër që e transmeton Bukhari e muslimi thotë, Fa inna Allaha qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajh Allah. Fat Allah subhanahu wa ta'ala ka bo haram. Pra e ka ndalu hyrjen në zjarr ai i cili thot la ilaha illa Allah, edhe kët e thot me duke kërkuar ose duke pas për qëllim fytyrën e Allahut, pra e thot sinqerisht për hir të Allahut. Edhe hadithe ngjashme këto ku përmendet ndalesa e hyrjes në zjarr të xhenemit. Edhe kjo ndales është dy lloje. Po ndales e përkohshme ose ndales e përhershme. Po që Allah e ndalon dikuj përkohësisht me një zjarr xhenemit, apo dikuj do thotë që ja bën për herë do thotë ja ndalon me vërtet do thotë ja ndalon përkohësisht do thotë hyrjen e zjarrit të xhenemit. Vërtet në xhenet. Do thotë ndalesa për hyrjen në xhenet, çështë ran tekst, është e përkohshme ose është e përhershme. Ajo që është e përhershme është se Allahu subhanahu wa taala ka pi njerëzve, çysh e dim që ja ndalon ata kur nuk do të hyjnë në xhenet. Pra do të jenë për herë banor të zjarrit xhenet. Ose do thotë ja ndalon për herë me dal për zjarrit xhenemit, ose ja ndalon do thotë që ndonjëherë me hyjnë xhenet. Po kjo do të vazhdoj pafundësisht. E ndalesa përkohshme është pra Allahu subhanahu wa taala ja ndalon dikujt po thot përkohësisht me hyjnë në xhenet, për një kohë të caktuar. E pas kësaj kohe ai hyn në xhenet. E këta pra janë çështa më lart janë ata që kanë bërë mëkate. Ka prej tyre që Allah subhanahu taala nuk i fal ditën e gjykimit, edhe atyre Allah subhanahu taala ja ndalon hyrjen në xhenet përkohësisht, jo për herë. Po për një kohë të shkurtër. Ja ndalon hyrjen në xhenet për një kohë të shkurtër. Ose, çështa nëna tjetër ja ndalon me dal prej xhehenemit, prej zjarrit xhehenemit për një kohë shkurtër. E pas një kohë dal. Me këtë qëllim ne i kuptojmë drejt ose shikojmë drejt në tekstet që flasin rreth kësnimeve që kanë ardhur për mëkatart. Edhe këtu na bëhet të qartë gabimi i havarexhve. Edhe do thotë instarëve ose atyre që i kanë ndjek rrugë të shpikura bidatet dhe që kanë tepruar dhe kanë kalu në ekstremizm, kanë të i kalu kufit në fejnë Allah s.w.t. Nga se ata, kër i kanë shikuar dhe kanë lezu këto hadithe, ku mohohet që dikush dhëtë hynë në gjenet, e kanë kuptu që kë mohim është i përhershëm, absolut. Pada i kanë kuptu që nëse dikuj i mohohet hyrja në gjenet, po një kohë të shkurtër, i mohohet hynë në gjenet, ata i kanë kuptu që a i kur nuk dhëtë hynë në gjenet. Nëse e bën një mëkat, për shembull. Kështu kanë gabuar ata, do thoni kanë keq kuptuar ose keq interpretuar këtë hadith. Edhe në anën tjetër, kur folëm të ndalesa, e kanë kuptuar që është ndalesë pa kufizuar. Po nëse dikujt Allah subhanahu wa taala ndalon me hyjnë xhenet ose ja ndalon me dal prej zjarrit të xhenemit, e kanë kuptuar që kjo është ndalesë përhershme. Edhe kur nuk do dal prej zjarrit të xhenemit apo kur nuk do të hyj, e ka haram për gjithmonë me hyjë në xhenet. E kjo është padyshim nuk është e saktë, mirë po është rrugë e gabuar. Nga se do thot në tekst e hasim këtë dhe këtë, po dy lojet këtë të ndalesës, e do të kuptojmë drejt për ndryshe, do thot devjojmë ose humbim rrugën e drejtë dhe dalim prej rrugës të ehlusonit. Se do qoftë kjo hadith, do thot ka argumente dhe na tregon se ai që kundështon sunetin me dije, po e ka bo njohur, e ditur, me argumente që një gjë është prej sunetit pejgamberit sasë, edhe me gjitha ta e kundështon, nuk e pranon ato. Atër personi këtil, ose për personi këtil, e egziston kjo kërsnim, që aje veç se ka refuzu, e ka refuzu prej vetës ti hyrje në gjenet. Edhe kjo është me komentu hadithin ma atë që do mësë dëshmërish nuk kuptohet prej hadithit. Po, prej hadithit nuk kuptohet që kush e brakti sunetin, nuk punon me ta, nuk e pranon, atëherë, me do mos, personi këtil nuk po e dëshëron hyrjen e xhenet. Që është thamë, kur ka dije edhe, do thotë ju ka bëhe qartë një gjë e këtil.
Edhe kjo gjithashtu na sqaron ose është e dukshme edhe shumë te shumica e njerëzve. Po shumica e njerëzve e veprojnë këtë mënyrë. Po ne, ose do thotë për gjëra tjera, për shembull nëse diku i lehtësohet një gjë, me gjitha shkaqet, me gjitha arsyet, po e ka të lehtë me marrë ato. Mirë, po me gjitha taj nuk e dëshiron, atër për personë e tjilë themi që ai po refuzon ato. Prandaj edhe personi i tillë nëse i kanë marrë argumentet, shkaqet për me hyjë në xhenet, po i kanë lehtësuar ato, i ka kuptuar argumentet, do thotë i ka para vetes, po me gjithatë po e refuzon. S'po i pranon ato, nuk po don me punu me sunetën e pejgamberit sa më atë kërvesh se ka refuzu hyrën në xhenet. Prandaj kushdo që i shvanget apo praktik sunetën e pejgamberit sa më dëshiron edhe ndjek rrugë tjera, pra sunete të tjera të ndryshme, që nuk janë për rrugës pejgamberit, më vetë se ka refuzuar hyrjen e xhenet. Nga sa qysh ta më lart, bindja ndaj pejgamberit sa më është farz. Është për obligimeve që Allahu subhanahu wa taala ka bë farz obligim në më shumë se 30 ajete të Kuranit. Që është e lexuar më lart. Allah subhanahu wa taala qysh ka ardhur në ajetin tjetër në surën Ali Imran, ajetin 31 thotë kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj o njerëz, nëse ju e dëni Allahun, pra nëse pretendoni se e doni Allahun, atër më ndiqni mua. Atër do t'ju dojë Allahu subhanahu taala juve. E bindja ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam gjithashtu arrihet duke i besu lajmet që nai ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po lajmet, informatat që nai ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i besu si të sakta. Pavarësisht a janë këto gjëra që kanë bënë me Allahun subhanahu taala apo me xhenetin, me xhehenamin, me gjërat që ndodhin në kiamet, tarmën e kështu me radhë, do të më besu ato. Me besu vërtetësinë e tyre. E pejtë gjëra që nga ka të regu, për jam e somë është edhe përqarje këti umeti. E këto do të me besu, pra për jam e somë nga ka paralemnu që musë më përqarje, po një gosisht nga ka të regu që kjo umet do të përqarje, pra nuk do të shkoj i gjithë umeti mas unetit për jam e sallallahu alaihi wasallam. Në anën tjetër, për jam e somë nga ka të regu dhe cilat janë rrugt e atyre që ndahen edhe përqarjen për i rrugës për jam e sallallahu, pra që nuk e ndjekën sunetin e tina. Gjitha këto do të mi besu, pra çdo gjë që na ka ardhur pe pejgamberi sa është e vërtetë, është hak, pavarësisht ta ka të bëjë me ahkam, pra me dispozita, me ligje apo me akhbar, me lajme. Edhe besimi pejgamberit sa për këto gjëra është pi bindjes ndaj tij. Po bindja ndaj pejgamberit sa është do të jetë në gjitha këto gjëra. Pra në varësi se për çka po flasim, nëse flasim për lajme që na ka treguar pejgamberi sa, atë bindja ndaj tij është mi besu aty, mi besu, do thotë me besu që janë të vërteta. Nëse janë dispozita, atëherë mi u bindë për nga mërë sëmë ato që nga ka urnu. Pro qësh e kuptu ma lartë, arsyja pëse autore e sjellë këtë hadith, edhe hadithi që kemi shpiku para ti, edhe hadithi që do të vinë, inshallah, pas këtina, është që, do veçanërisht, po dënë me në tregu autori, se e kemi për obligim, mi u bindë për nga mërë sëmë, me ndjek rrugën e tina, edhe mi braktis, apo mi shmang rrugëve të bidatit. Edhe du të me ditë se cilin për njerë se largimi, apo shmangja për i sunetet pejgamberit, sa mundet me fillu me një gjithë letë. Po shumë njerës e kanë fillu në qështje dvogla, letë të qenë. Po shambull nëse e marëm si shambull Havarisht, se këti parë që ka danë një islam. Fillim, ata që ka kanë vepru, ka thonë, Ali, o radiallan hu, i ka marrë si gjykatës njerës të para librit të Allahot. Me këtë kanë fillu. Po në këtë qështën kanë fillu mu largu për sunetet për pejgamberit sa më dhe rrugës sahabëve. E pasaj përfundimi, i tyre ka qenë dërë aty sa që e kanë muhu tërsisht sunetin e pejgamberit sa më nuk i kanë pranu hadithet heq. Pasaj kanë fillu me besu gjërat kote, në unë kanë pas parime, bazën, takidës që jenë, të thonë kundështim me rrugën e hlusunetit. Madje do thot ata kanë pas devijime edhe gabime edhe në usulul fiqh, pra në shkencën e usulul fiqhut, bazave të fiqhut, apo në shkencën e bazave të hadithit. Po kanë filluar me pak, kanë përfunduar me shumë. Për këtë arsye e shohim që gjithmonë selefi, pra dietarët e selefit i kushtojnë shumë rëndësi kësaj çështje, po bindjes drejt pejgamberit sa ose. Që te kjo problemi me bindje nuk lejohet me kundërshtu pejgamberit sa më as gjërat çështje të mëdha sa të vogla. Sa do e vogël ç'është, që ty do thot nuk
nuk qënë peshtë të ti, ose nuk ta mu shmendjen, mi për përdej sa është për sunetit për nga mësë mu se kundështat. Bindjo për nga meri, sa mësëm në të nga se nëse e kundështan, ose e refuzan, atërë mund është me përfundu shumë keq. Të me përfundu pasaj edhe, do thotë në gabime, apo në bidate edhe matë maje. Po qëllimi gjithë saj është, me sharu se kjo hadith, po nga të regon eve, ose thjesht po nga provon, edhe po nga argumenton që e ka obligim, pra robi musliman që mi u bindë të dërguarit Allahot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe mos ta refuzoj hyrin e gjenet. Mos ta refuzoj hyrin e gjenet. Nga se nëse ke, nuk i bindësh për nga meri sallallahu alaihi wasallam, atër dije se realisht të veç se ke refuzuar hyrin e gjenet. Nëse nuk i bindësh për nga sëmë, nga që atë ka urnu, apo nga që atë ka ndalu, të veç se po refuzon hyrin e gjenet. Kështu po nga mësën kë hadithi për nga meri sallallahu që ka mendje në shëndosh, nuk ka mundësi me refuzu hyrën e gjenet. Pra hadithi po na mësonë, po na tregon se është obligim ju bindë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ky umet, pra umeti, umetu ligjave, ata që i kanë përgjigjë thirrjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po musliman, ka prej tyre që i përfshin kë kërcënim, që kanë këtë hadith. Ka se këto fjalë për njësoja ka drejtu umetit që i kanë përgjigjë thirrjes ti, pra muslimanve. Ka prej tyre që i përfshin kë hadith. Apo kërcënimi që është orë këtë hadith, pra që ata nuk do të hynë në gjenet. Pra që ata nuk do të hynë në gjenet nga se e kanë refuzua, nuk kanë pranu mjë bindë për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Pasaj vazhdanë hadithi tjetër, pra hadithi 91, mirë po inshallah, do thotë mos më zgjatë ma shumë, këta, për këta do të flasëm në derë se në arshëm, Allahu alem, sallallahu aleyhi vësallam, wa ala alihi, ashabihi vësallam.